Ashtu si kundë rëndoshëm edhe nga kronika, tashmë jeta dhe vepra e katër parodistëve të Vlorës është edhe shkruar, por si ishte për autorin të shkruante një histori që përmbledh artin e trupës profesioniste dhe jetën e tyre artistike, do kemi mundësi që të zbulojmë pikërisht nga komunikimi që do të kemi tashmë me Skype, pikërisht me Ergys Alushi, gazetar publicist. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, na dëgjoni? Zoti Alushi, po? Po, mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe faleminderit që jemi bashkë në Mirëmëngjes Shqipëri, sigurisht për të folur. Për të folur pikërisht për këtë botim tuaj, në fakt në këndvështrimin ton personal është i vonuar, duhet ishte shkruar shumë më herë, duke qenë se kanë bërë epokë paradisët e Vlorës, na kanë mbajtur me të qeshura përveç se çdo fund viti në ekranin e RTS-s, por mbi të gjitha dhe në çdo le të themi aktivitet tjetër, sigurisht që kanë lënë gjurmën e tyre sa herë që ka pasur nevojë për të qeshura. Por në këndvështrimin tuaj, a ishte ky një detyrim për sa i përket artistëve të qytetit? Zoti Alushi, na dëgjoni? Po, po. Po më vjen zemra vonet. Po ky ishte një detyrim, ishte detyrimi im. Ky detyrim, ky detyrim im personal, por ishte ndërko edhe një detyrim për të gjithë që të Vlorës, sepse paradisë e Vlorës janë simboli i Vlorës, kanë qenë një emblem. Shumë pak gjëra në qytet kanë marrë mbiemër emrin e qytetit, ndërsa janë edhe paradisët e Vlorës që mbien emrin e qytetit. Dhe për këtë arsye, unë duke filluar, kam disa vite që po shkruaj dhe jam përqendruar tek librat monografik, zgjodha që të përgatis për botim pikërisht një libër për jetën e tyre, pasi atë kam një karrierë gjatë për më shumë se 50 vitesh, duke filluar që në vitet 1960 dhe duke vazhduar deri në vitet 1980. Dhe duke kuptuar që kanë ushtruar një zhanër të veçantë si parodia, janë të njëjtë në të gjithë vendin, dhe për shumë vite dhe shumë njerëz dhe shumë kritikë hapi apo artist, i kanë konsideruar edhe si bitës ato e mori të shqiptarë. Me gjithatë gjatë promovimit, ajo që ra në sy, Zoti Alushi, ishte edhe prezenca e madhe e të gjithë atyre që e kanë ndjekur dhe vlerësuar artin e katër parodistëve të Vlorës. A u ndjet edhe ju si autor i vlerësuar nga e gjithë kjo pjesëmarrje? Po, libri, provoj libri të kthye në një festë të madhe, për gjithë ata që ishin festuar, por ndërkohë për gjithë qytetin, sepse unë e konstatoj dhe mbytëm vazhdim, libri ka një javë në qytet, është mirë pritur, dhe unë më ndjeva shumë i vlerësuar që në atë festë e librit ishin më shumë se 300 vetë të tjerë nga ndërjashtë salës ambientit që zhvilluar për mëvimi, ishin ardhur aty të morit në shumë me qëtëve të vendit, të cilët kanë qenë kolegë, të dekada është me këta atit, dhe aty ka kaluar më frëmqëm, të sënë kjellë të mira, u rikutuan korat e pukrat të artisët të morit, ata që rojnë ata që nuk e të më. Në një ndërta është edhe një pekate parodisme, më me të liko i cili është nda nga jeta, nuk është më me gjithnes, dhe kjo është edhe një brengu im, të nuk a jeta do në përta përshme librin që pisa dhe me të gjallë. E qartë, me gjitha dhe, Zoti Alushi, jeta dhe veprimtaria tyre në skenë është aq gjatë dhe po ka gjatë, ndoshta ju ka marrë dhe juve kohë pikërisht ky botim, ju janë dashur 6 vite kohë, në fakt ka qenë një punë kërkimore e juve. Ka punuar për 6 vite me këtë libër, kam shkëtuar në gjitha gazetat e po, gjitha revistat, kam bëllu të shmitë ndryshme në njëtë ndryshme dhe kam marrë dhe rëkime të vetë personajeve dhe më dashur një kohë e gjatë, një përgatitje e gjatë, ka që një punë e losme, por në fund jam lejti. Sepse brenda do të kemi një libër, do të kemi një trajtimi, për të lexuar, parë në përmjet fotos dhe kuptuar që kush ishin paradisë të Vlorës dhe rolin që ka kanë pasur në historin e artit të vetëm dhe një aparati shqiptar. Gjithatë, Zoti Alushi, sigurisht në përmjet këti libri ju përcjell një artin edhe jetën personalet të se cilit nga parodistët, por qëfar mund në thoni tjetër
për edhe për shikuesit dhe dëgjuesit e Radio Televizionin Publik Shqiptar, në mënyrë që pse jo ata të kenë mundësi dhe ta kenë në duart e tyre këtë libër. Po të më të gjitha tyre, se të më vjen zëri shumë ullët. Përveç se ju, zoti Alushi, keni shkruar në këtë libër për jetën personale të se cilit nga 4 parodistët, çfarë mund të gjenë lexuesit tjetër në këtë libër? Në këtë libër, ta e fitës e parodistët të Vlorës, është të përshkruar dhe historia e stratës të tjetit, të trakë të teka nga parodistë, do në pikërishme të stratë, përzjodhën nga aktorë dhe më pashën, të të Estrada Vlorës, apo dhe parodia dhe një atën, e tila është karakteristikë për Estradën e qëtërit të Vlorës, i një zhamer i veçantë, ka pasur aktorë të mirë, që kërra skeqit edhe këndon një parodit, i përnë qenë në Qeren Fera, i madhi Leka Truta, me para këture ka qenë Gaci Vishi, i cili ka qenë aktori i pari umori në qytet, dhe këta artistë të më dhejnë duke kuptuar që dhe koha të dëndë të sajën për zhjodhën dhe nga ndërmarje që zhvënja tëre festivalin e sërënave, ku për zhjodhën njëri pas petit dhe vashkua në estrat si kërish ta 4 element të cilët eksplikua në bërësime nature dhe kërën artistë të më dhejnë të umorit, ma dhe në vitin 1980, në ishfaqe në sun të vjetorit, është zhvilluar dhe edhe një ceremoni të një lënje sakpete, ku në mes të shfaqet, gjatë shfaqet, në qërejnë sërë dhe Leka Truta, duke kënduar një parodi, e ka ndërpër parodi në mes, dhe jadë në qërë sërë, duke i thëmë që ne këtu për e lëmë parodin, dhe për e lëmë sakpete për kërishë të dytë rinve, të në të ishën asërim Galiu dhe Agron Amo, dhe këta të dhjë dërën në pen, kënduar në këtë të bashku, dhe më pashë ka në ardhë dhe Mohamed Liko dhe Mane Rumani, dhe në vitet, në metin vitet vete 10, 85, 90, të të kratët u bënë të njohër në gjithë vendin dhe i kënaqin në shijet e publikur, më mërë në ture, me tematikën në ture, ku njërër të mazë ta dhe libertisit të amullarë. Duhet të në që në liber është përshkruar gjithë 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 historie të ture, jetë a ture që nga fëmiria, lidhja ture me apin, të u afrua në estratë, rolet e para, dhe kam të bardhën dhe disa këpërodive dhe ture më të mira të në tekstën e liber për të një urdhë edhe në brata nga brezat. E qartë. Zoti Alushi, ju falenderojmë shumë që ishit me ne sot në ndjes për shkëpudhjen, pasi kemi arritur edhe kështu në fund të programit. Ju falenderojmë shumë pikërisht edhe për kontributin tuaj që keni dhënë për parodistët e Vlorës, për edhe për qytetit. Falenderit. Falenderit kontributin që jeni dhe ju.